Po ja më thuaj tani. Nuk do donit ju që të gjithë që të kishit lek pa fund, të bënit jetë luksi me shumë vila, me shumë makina, të iknit me pushime, të bridhnit pabeve gjithë andej, pa prishur fare mendjen sa lek ju ka ngelur brenda në xhep. Nëse i doni këto që të gjitha, votoni atëre për mua. Vetëm Lulzim Basha është nishe dhe e bën Shqiprinë. Direkt Luli, ja, nishe që e ja por dhe mendjen. Dëgjoni se kam një kalçeto bashkë me Zenepin. Do m'japësh ato këpucët? Do thua valla, këto janë të reja fare. Po çka kanë? Shumë mira janë. Po jepje. Po janë për ballo këto, jo për kalçeto Lulës, ndihmoj. E, pse s'bën për kalçeto? Jo. Ai, çao. Mirupafshim. Po këto buçi dozë drejtë ndaj.